Jam shumë i lumtur që e përjetoj këtë ditë kur populli i Kosovës e gëzon lirinë. Atë liri që e fituam me aq shumë gjak, me aq shumë mundime e sakrifica, vi nga zona operative e Pashtrikut, nga ajo zonë që përballoi pjesën më të madhe të luftimeve në gjithë Kosovën. Vi nga ajo zonë ku ushtria gjakatare serbe pësoi humbje nga më të mëdha në Kosovë. Jam komandant i atyre ushtarëve që e nderuan Kosovën, e nderuan kombin tonë dhe do të jem ushtar deri në vdekje i kombit shqiptar. Rroftë kombi shqiptar! Rroftë populli shqiptar! Kanë pas tonë Tahir Sinani, tash Tahir Shqipëri.